Gabimi është te Kurti dhe jo te Roma. Po do të provojmë të marrim gjithashtu një reagim nga Shqipëria, nga Gasar Isa Mizyraj, i cili gjithashtu pra ka qenë i pranishëm në konferencën e jashtëzakonshme të kryeministrit Roma sot në Tiranë, dhe do të shohim se si është parë në Tiranë ky veprim i kryeministrit Roma. Përshëndetje zoti Mizyraj. Përshëndetje. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë. Pra ishit pjesë e konferencës ku realisht Rama bëri publik vendimin për anulimin e mbledhjeve të dy qeverive. Si u lexua ky veprim i Ramës në Shqipëri, me që në Kosovë pra ka reagime për dhe kundër sa i përket kësaj? Sigurisht që në Shqipëri është parë nga dy kundërshtrime, ai pro dhe ai kundër. Disa janë duke quajtur kryeministin Rama i pari nga ndërkombëtarët, nëse do ta quajmë kështu, i cili ka marrë sanksione ndaj qeverisë së Kosovës dhe ndaj kryeministit Albin Kurti. Për hir të vërtetës, vetë Rama gjatë gjithë konferencës së tij u mundua ta paraqet veten si një ndërkombëtar, pasi Rama tha qartë që unë po flas për cilësin e një ndërkombëtari. Kur ne e pyetëm se cili është marrëdhënia jote me shtetet e tjera, pa Rama nuk i ndau veten nga ndërkombëtarët, por tha që unë jam pjesë e ndërkombëtarëve. Ishte një konferencë fete papritur, media është njoftuar rreth një orë përpara se të ndodhte konferenca, nga është ndajmuar se do ishte një konferencë e jashtëzakonshme. Burimet tona flisshin për një anulim të mbledhjes së të mesme, gjë që e konfirmoi edhe kryeministri Rama mbrëmjen e sotme. Ka reaguar Sali Berisha, ndër politikanët më të lartë në Shqipëri, i cili drejton në njërin prej fraksioneve të Partisë Demokratike, që ka quajtur gabim vendimin e Ramës dhe ka quajtur të nxitur nga Aleksandar Vučić. Dhe nëse e marrim në shqyrtim deklaratën e Ramës, Rama ishte mjaft i prerë, Rama ishte mjaft i qartë. Nga gjithë fjalët e Ramës, ai vinte të nënkuptoi se Rama i ka parë një draft me sanksione që mund t'i vendosin qeverisë së Kosovës, pasi Rama tha po citoi edhe Ramën, një plan shumë i rëndë për Kosovën. Pra, kjo nuk kupton që zoti Rama është në dieni të planit, plani mund të shkuar tani më në tavolinën e kryeministit Rama, dhe kjo ndoshta ishte edhe thirrja e fundit ndërkombëtare për Albin Kurtin që t'i kthehet rrugës së dialogut dhe të përmbush të gjitha kërkesat e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian e papalakushte. Po, zonja Bola Halimaj, pra një farë forme pal nga ndërkombëtare, siç po thotë zoti Mizyraj. Kërkojmë të qëndrosh me ne, zoti Mizyraj. Po, ne e lexuam edhe